Anton Cina me dekada bashkëton me sportin e judos, fillimisht si judist e pastaj edhe si trajner. Aktualisht është trajner i klubit Polici nga Prishtina. Ai viteve të fundit është quajtur edhe me rezultate të jashtëzakonshme si gjudist veteran, duke e përfaqësuar policinë e Kosovës në garat botërore. Cena thotë se sportin e gjudës e ka dashur më shumë se çdo sport tjetër. Karierën time sportive kam fillu në vitin 1974, në fillim kam fillu me sportin e karates, me që kretë familja ka nështru karate, për ata shtjedhune më hymë karate, mirë po karateja si sport nuk më ka pëlqyer dhe jam këthy në judo. Edhe që nga viti 1975 deri me tani jam i përfshirë në judo, apo jam i shëru me sportin e judos. Në fillim ka qenë njërë zakonisht vështirë, sepse judoja në general është sport i vështirë, mirë po vështirë ka qenë sepse kushtet nuk kanë qenë të mira ashtu si që kemi sot. Karriere kom fillu të treneri imi judos, se i Zed Beqani, me pas se kom vazhdu të treneri Suleman Kuka, të cilët i falenderohëm për zemërsisht, për ashtu se më kanë zirë shtu në karrierë të pilot judos. Me pas se kom vazhdu në shkollën e policisë, të treneri Silatin Gjemshiti dhe treneri Harolla Tërnova. Ata kanë bë një ngritje jashtëzakonisht enorme në karrierën time në sportin e judos. Pastaj kom vazhdu me fillimin e trazirave në Kosovë, kam shku në Kroaci, atje kom fillu të trenerin Eduard Besoku, me pas kam ikë në Belgjikë dhe e kam vazhdu të trenerin Robert van der Weyer, të cilit i falenderojmë gjithashtu për zemërsisht, sepse ai 8 vit është kujdes jashtëzakonisht shumë për karrierën time. Pazet e 8 vjeqari, me të këthyër përfundimisht në Kosovë, nisi karrierën e ti si trajneri judës. Fillimet e vitit 1991, kam qenë si përfaqësuesi i ish Jugosllavisë, filloi lufta, pastaj është doshme për zgjedhën me shku për Jugosllavi, apo me lënë gjudon, edhe unë e vendosa me lënë gjudon, apo karrierën time sportive, dhe vazhdova jetën time private në Belgjikë. Me pas në vitin 2000 jam këthy në Kosovë, edhe që nga atëherë e kemi hapë klubin e gjudës polici, si trajner, edhe si përfaqësuesi Kosovës për polici, në arenën ndërkombëtare të gjudës, në garat e gjudës, në arenën ndërkombëtare jam 3 herë kampion Evrope, 3 herë jam kampion bote për polici, për zjarfiks korektuse dhe doganjer, ndërsa për veteran jam 6 vite kampion e Evropës dhe 3 vite jam kampion i botës për veteran në kategorin tim apo në grupë moshat të ndryshme. A i tregon të mirat shëndesore dhe fizike që sjell ky sport, tregon se gjudon e ka trashiguar edhe të fëmijët e ti. Dallimi mes gjudës dhe sporteve tjera është sepse gjudo është jashtëzakonisht një sport kompleks, ka të bëjë me shumë përgatitje fizike, përgatitje teknike, përgatitje taktike, dhe ky është dallimi mes sporteve të tjera, ndërsa sporti gjudës, mund të them lirisht, është i vetmi sport në Kosovë nga të gjitha sportet që e ka bërë të njohur Kosovën në mbar botën. Sportin e judos, ju që kam pas për zemër dhe kam për zemër dhe tani, mirë po sportin e judos e kam të rashigur edhe të kalamajt e mi, dhe tani për momentin jemi bërë 5 mjeshtër të judos, pra familja Cena është bërë me 5 mjeshtër të judos, 4 kemi ngell në Prishtinë, ndërsa të 5-tin e kemi dhe në të trajneri me mirin bot Driton Kuka, i cili vazhdojnë që nga musha 15 vjeqare, aja është Dardan Cena, po shpresoj që një të ardhme të afërm do të krenohemi ne me të Driton Kuka dhe me shumë. Për Cenën, Kosova raditet me sukseset e gjudesve nga Japonia, a i tregon se të huajt kërkojnë që të vizitojnë Kosovën, ka fakti i arritjave në këtë sport. Sporti gjudës Kosovë ka marrë një hov jashtëzakonisht e madhë, edhe mund të them tani që jemi konkurent me themeluesit e gjudës Japonin, e cila është, do të thot në çdo garë, është me mira në botë, si në olimpiad, si në kampionat botëror, si në olimpiad është me mira në botë, e mund të themi që ne jemi krahas me rezultate që i kemi arritur, jemi krahas me Japonin. Edhe tani
nga të gjitha shtetet e Evropës, sidomos tek unë, çdo herë shfaqin interesim jashtëzakonisht e madh dhe çdo herë më lusin thonë a kemi mundësi me na siguru me ardhë një ditë, 2, 3, 4 apo 5 ditë me ushtru me kombëtarën e Kosovës në judo. Gjudo ndimon drejt edukimit të fëmijëve, thot trajnerja e gjudos për fëmijë Linda Cena. Prej moshës 8 vjeçare jam filluar me sportin e gjudos. Zakonisht preferohet që në sportin e gjudos më janë nis prej moshës diku 4 vjeçare. Unë jam nis pak vonë, po prap prej moshës 8 vjeçare nuk jam dal prej gjudos. E tash do i bëj 26 vjet, kështu që një 16-17 vjet jam sportin e gjudos. Në moshën 18 vjeçare kam vendosur mos më vazhdu si profesionalisht me judo, po ja kam fillu më marrë me fëmi, si trenere judos për fëmi, grupë moshat e reja, dhe po ashtu edhe si refere judos. Prej fillimit, kur ja kam fillu me fëmi, me ju tregu drejtën ka qenë ma letë. Ta shpun duket ki rjetët sociale, lojrat në për telefone, në laptope, nuk e di, jënë të i bo fëmit ma të vështir me punu me ta, jënë ma vështirë me i menagju fëmijët kohëve të fundit, jënë pak pa dëgjushëm, po kur vinë në judo ne i mësojmë disiplinë, që prej një fëmijë ndoshtë atë pa dëgjushëm, e shëndërëm në një fëmijë dëgjushëm. Gjudisë të rinjë thonë se Majlinda, Distria e Nora janë inspirimi më i mirë për të marrë me këtë sport, teksa benefitet janë prej më të ndryshmëve. Kam filluar sportin e gjudës që 2 vjetë, inspirimin e ka marrë nga Majlinda Kelmendi. Voj pjesë në gjudë klub Kastriu të Ferizaj, jam në sportin e gjudës që 8 vite. Sportit gjudës ja kam filluar prej interesimit tim të madhë të sportit. Synimi im është të arri sukseset të më dha dhe të arri në vjelin e Akilit, Nurës dhe Majlindës. Sportin e gjotës e kom zgjedhë thjesht se më bënë më një mirë dhe më bënë më një vetja. Ke marrë inspirim krejtë, si krejtë sportistat, juve gjudistat prej tri gjudistëve tona, maspari Majlindës, Nurës dhe Distriz, edhe prej tonet. Synimi jam është me mri edhe me shpërbly maspari vetën, venin tëm, trajnerin edhe krejtë komplet, ata që më supportojnë. Bekim Saliu, trajneri gjudës, tekson se financimi është sfida e vetme që pallafaqohet ky sport. Vështërsi në gjudo ka si në gjdo sport. Duhet me morë seriozisht, duhet me ushtru, anglisht është no pain, no gain, do të shkohër gjopate, të mirat në shumë. Unë jam 54 vjeqarë, sot një jem si mi posë 25, nuk e kom problem as hudhjet, as romjet, as i cimalet, jem jeta shumë a letë, shumë a mirë. Kemë gjudis të qenë të avës diqo. Edhe në elastik njëjtë, dhe do në limon në elasticitet të gjithë sanë. E trajneri Anton Cena shpesh her pranon mysafir të klubeve të tjera në ekipin e ti të gjudës. Mal Musa është trajneri gjudës nga Ferizaj, a i tregon se sporti gjudës largon shprehit negative. Si pas ti, bashkëpunimi mes grupeve avancon më shumë sportin e gjudës. Jam godi që 13 vite si gjudes kam fillu karjerën, tani që një vete e ca muj jam trajneri klubit tonë. Sonë të ina mësafer të trajneri i klubit polici, trajnerit Anton Cena, i cili kemi një bashkëpunim të veçantë mes dy klubove, ku së boshku ushtrojmë edhe shumë të zhvillimin e teknikave e tjera ushtrika. Gjithë për mua ka qenë fillimi, të më dhonë, jetë, për ka qenë angazhimi madhë me jashtë rrugëve të këqia, me largimi të rrugëve të këqia, për një dhe drejtë, për një sukses, për një fizik mirë trupit të një sportisti, arritet tona për më të mëdhoja, si dhe arritjet mas shumë të krenaria. Unë jam Gjona Gëgjaliu, nga Vështria, 17 vjeqare, sportin e gjudës kam filluar për i moshët 10 vjeqare. Gjudë që të mund ka pëlqyer si sport, po ashtë inspirimin ka marrë nga Majlinda Kelmendi. Mendoj të them gjithë moshatarëve të mi që merroni me sport, sepse ka çdo gjë të mirë, si psikikisht, po ashtu dhe fizikisht.
Gjudo është sporti që solli çdo medalje trumfe ndërkombëtare. Kosova ka 3 medalje të arta olimpike falma Linda Kelmendit, Disria Krasniqit, Enora Gjakovës, si dhe arritja e Kel Gjakovës si kampioni Evropës. Të dashur shikues, për më shumë video si kjo, regjistroheni në kanalin ton zyrtar sot në YouTube. Telkos, ne vim me shpejtësinë e dritës.